Me fokusin në ngjarjen më të rëndësishme globale, sulmin rus mbi Ukrainën, presidenti Ilir Meta mblodhi për rreth një orë Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Kreu i shtetit njoftoi në një deklarat për media se është bërë vlerësimin situatës, ndërsa rikonfirmoi pozicionimin e Shqipërisë krah NATO-s shëbase e partnerëve strategjik. Këshilli diskutoi mbi të gjitha masat që do të ndërmerren për të adresuar këtë situatë në koordinim të plot me aleatët dhe partnerët, si sa u përket angazhimeve tona ndërkombëtare, ashtu edhe në raport me sigurinë në vendin ton dhe në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Republika e Shqipërisë u bashkohet thirrjeve të aleancës dhe të bashkësisë ndërkombëtare, drejtuar Rusisë, për të braktisur menjëherë këtë rrugë të dhunës dhe agresionit. Të pranishëm në mbledhje ishin zëvendës kryeministri Arbena Metaj, ministri i Brendshëm Bledi Çuçi, ministri i Drejtësisë Ulsi Manja, zëvendës ministri i Mbrojtjes Dallon Dyshebici, zëvendës ministre e Jashtme Megi Fino, Mimi Kodheli, kryetare e Komisionit të Punëve të Jashtme Gledis Nano, drejtori Shish Elidon Brendo, Nasip Naço, si dhe guvernatori Gen Seiko. Për shkak të agjendës munguan kryeministri Rama, Niko Peleshi dhe ministrja Olta Gjaçka, e cila mori pjesë në mbledhjen urgjente të OSBE-s.